Koma mirë se në mesin e dy vajzave të mija, faleminderit shumë. Gresa dhe Besiana. Gresa Behluli Ibrahimi, Besiana Behluli Sahiti. Yeah.
jarrën me bikini, dit djallë prej dugacini. Qerti kur me rema, të dua thët zemra. Si jarrën me bikini, dit djallë prej dugacini. Jetoj me dashnin tane, sa merak të kam. Kur më flete, më shikion, zemrën pesh ma qon. Të këti men jam rinë qdo dit, o sa shumë të du. Paske qenë për mu Qerti kur me rema Të dua thot zemra Si aro me pëllinit Jarë prej duka qenit Qerti kur me rema Të dua thot zemra Si aro me pëllinit Jarë prej duka qenit garderoba, që t'i gjohun, një pushim të shkurtër, pak ujë me pi, sepse kam për t'ju thënë edhe diçka tjetër. Kto për mua, e vlerësoj. Faleminderit, faleminderit. Zonja dhe zotri, mysafirë nderuar, shikues të dashur që po na ndiqni përmes ekranit të televizionit publik të Kosovës për nder të 50 vjetorit të krimtarisë së shkurtë të Fejzës, Radio Televizioni Kosovës ka përgatitur edhe një dokumentar për të. Gazetarja, Saadet Krasniqi, gjerusi Besim Beqiri dhe montazherja Melani Devegjiu, sonte na sjellin disa fragmente nga dokumentari që pasqyron rrugtimin artistik jetë gjatë të shkurtë Fejzës. Do ta ndjekim pak atë dhe më pas është bloku i tret i këngëve. Dua që ta shihoni dhe duart trokitje duat shtjen kulmore për këtë pjesën.